E di se e di ti më rob shije se Po, se di tamam. Je pjesë ti. Jo, mos thuj kështu e di se ngjan sikur po them për Aleksin rrotkari nga që e kam Jo, shok. jo, më rob shije e di them Kështu se i po bi, derisa di. the o Kari. Prap fillove ti tash i tregon pa historinë o rrotkari. Jo, tashi. Ka qenë GoFundMe 450.000. Edhe qa bëj tashi këta? Njëri nga këta, qa bën? Merr në telefon. Kjo ka çurrelcja, është e dashura njëri që ta dish ti nga këta TikTokut, që ta kesh informacion. Është e dashura njërit. Kjo është shoqe ngushtë që e ka pas njëri lidhje, po tashi nuk janë më. Edhe u bë skema. Qethu qeros, na 46.000 të dora, se për qa nuk i tham 50, se di 46. Qa, u bë, qa do bëjmë, qa do bëjmë sheik tashi? Hape GoFundin. I to hap GoFundi. Po si erdhi GoFundi të 180.000 euro, ta them unë ty. 11.000, 11.000 euro i ka marrë jeta është shef. 11.000 me postu. Ka thure. Po për kokë të motrës nuk të rej, 11.000. 10.000 ka marrë kokë madhi i Durrësit. Mreti me shapka. Me hedh GoFundin. Gjo tash si janë dalek. Ja motrën e. Po gjo pra 10.000 ka marrë Noizi me hedh story. Gjithë thonë, ha? 11.000 ka marrë jeta është shef. Tashi, ky kryesori fare ka marrë 200.000. Aha. 46.000 kanë marrë gocat, 10.000 Noizi dhe 11.000 jeta është shef me postu GoFundin. Edhe qa ndodh tashi? Ky Po pari thu, pari. E, i sekond. A thuj hakari Noizit për 10.000 euro? Shumë menoj unë. Si si hakari Noizit për 10.000, po i ka marrë Noizi 10.000, ka dhënë 1.000 Keshmanit, na 1.000 ti. Se Keshmani ja bëri lidhje. I ka dhënë Keshmanit. atë. Gjo tashi o kar. Gjo tashi. A TikTok që gatrove njerëzit atë qifsha apo që aplikacion pill motre. Po sheik, gjo se jap të fol seriozisht o kar. Ha, më rri çik serioz apo kur flet apo mos qesh. Gjo pra, gjo kar, si do vi puna deri këtu? Ngrihet sheiku. Hap sheiku GoFundin dhe fut mrena në GoFund 180.000 euro. Nga Içi. Për ta besu njerëzit. 180.000 euro hap emrin Lopa Madhe, Macja Vogël, do me thënë me emra kot në kot. Po. Edhe i thot Noizit, ka mundësi se kam i rob, Noizi se dinte. Nuk merrem i thot Noizi këti me GoFund, ka mesazhet. O vlla, 10.000 euro thot ma je se jam në hallë, është për jetë. U kap në sedër Noizi, thot Keshmani, ja ma një dhe se është vlla im, mi jep mu 1.000. Mos qesh o kar, se jam të bëma betamam. Ha. Jo tashi. Keshmani merr 1.000, Noizi 9.000. E hedh Noizi, e hedh dhe jeta është shef. 11.000 euro merr jeta është shef për ta hedhë. Edhe shohin shqiptarët është plotsu GoFundMe një herë tjetër. Edhe i thojnë Aleksit. Edhe Aleksi mbrapa këtyre i thojnë do sa lek do. Nuk du lek, thot o zia aman, thot. I t'ja fut Aleksi, ba mo çuna, hajde ndihmoni njërin tjetrin, i t'u fut Eli e gjithë. I t'u mbledh lekt, mori 180 e i pari, fut edhe 180 tjera në Europë se kaloi GoFundMe sipër. Shiko çfarë bëni këta. Në moment që këta futshin lekët e GoFundMe, këta i tërhiqnin nga poshtë. Po. Kishte fut 180.000, këto fuzje 20.000, këta tërhiq, ti fuzje 20.000, këta nxirr nga GoFundMe, i merrin lek mrapsh. Ai GoFundMe 450.000 ka shku 683.000 euro sheik. Ja, ro. Po qa bëni? Këta fut, këta hiq na poshtë. Këta fut, këta hiq. Kur shkoi 450.000, e stopun këta. 200, 233.000 dolën para, 450 në fund. Edhe qa u bën tash i ikën lek në pjellë motrës, jo po prita gjem, jo po dal kush e ka fajin, sa të mbyllet muhabeti E harro. goca sa lek mori tash si përfundim për sa rrezikoi? 46.000. Për 46 hoqi flok qerose, ha? Po, o kar, po 46.000. Po bërë fshije për 46, unë qetha pa lek qerose, qi haropt. Po kar, mos i hiq kapelës do të shohi Klevi do thot miell flok të rrot kari, pse e Po qenë prap si ke unë. Klevi, o ka, unë po bëj muhabet tjetër, kjo çok Po pse e muhabet qenë, po pse e kupju Klevion me rob shtëpi që e qeth qeros. Po pra po, kopjojmë Klevin, nëse vetëm Klevi është qeros në Shqipëri, s'ka qeros aty. Marri telefon do thot miell flok do kar. Po jam të urrit flokët. Po. Ta shohësh e iku ti të i bërë reklamë ti dyqanin turk. Okej, se po ty të shkujtën me morën lek me bënë share në gjavës. Më thanë, më thanë. Sa lek do t'jepni? Nuk më thanë për lek, më thanë, na hidhi çik këtë GoFundin story, thash nuk merrem unë me GoFund e çuna na bëni hallalli, thash. Po du me hap dhe unë i GoFund tash i X, e shu kam i hall familjar se po vjen dhe vera. Ti mirë po ta hapësh, po dëgjon pas. Edhe Po kështu po është. ta hapësh, duhet me hedh në gjë vet para o grec. Po, budallaje ti o është e Do me hedh 20 çe 15 çe bërë, se po ashtu s'beson njeri. Po çfarë po, un 9000 euro do hap GoFundin o kar. Pare? 9000, Se 8000. ne po të rreziku për 8000, 9000, rreziko për 20 Se çe. do rrezikoj, çfarë rrezikimi është, do them 9000 kam i hall, them, do bëj plakun operacion nga pankreasi. A di ç'është pankreasi? Pankreasi, ku di gjonë çfarë është pankreasi, si qive rëm. Pankreasi, është zorra trash, më duket, a? Pankreasi, a se di ç'është pankreasi? Po ku di gjonë, se mos kam bërë shkollën greqa, e kam gjuhë kështu si emër, po ku e ka shpinë ky? Si me të shpjegu gjuhën popullore. Di ç'është shpretka? Ta çava shpretkën, kur është në shprehje kështu. Pankreas, qa është pankreasi e burr? S'bohet operacion, thonë këta pankreasi e. Po ti gjen e gjë tjetër, mos gje pankreasin e burr. Rrin Greqi thot njoni. Po kar, po ku di gjë shqiptarët për çfarë po them pankreasin? Gjysma, 85% thonë do jetë ndonjë sëmundje e madhe. Pankreasi është për me tall karin atje, rritë, nuk lëviz dot një 10 ditë se është kështu e ta jep këtu keq fare s'lëviz dot, merr mjekime, thonë të kush e di çfarë sëmundje. I them unë edhe 18 ditë, ja le ditën fikse, unë dhe 18 ditë them me 6 orë kohë ka babi. Ju lutem më ndihmoni. 9000 ti ngrin kost atje. E do më thojnë mu do qa bën ngrin kost, them, ka marrë me heq stresin se s'po e përballoja dot, isha shumë keq, ka marrë me heq stresin. E, o vece, po si menon ti për shembull, si mas menimit tat, me pas në njoni hall me vërtet tani a thu beso mo njeri me rëfshi, unë s'ma merr mendjen. Besoj, po besoj në shqiptarët janë kare, o budallej. O rrota karje, koma se keni kuptu ju. Po, po, shqiptarët, ne shqiptarët jemi Shqiptarët nuk janë budallej me kara, rëfshi. nuk janë kara, janë zemërmirë, Budallej. shumë, janë shumë naiv. Shi populli shqiptar është Naiv, naiv shumë. Ma rob shtëpie, shumë naiv. Naiva jemi me rëfshi. Unë po shifja Aleksin ashtu që bënte shumë live që donte lek Alex tu mënu më erdhi me nxjerr makinën në shitje. Se qesh o kar. Po budallaj jemi me rëfshi. Pse? Me nxjerr makinën në shitje. O, Me rëfshi. Po vlla, po është u bo nomi e qia motrën e vlla. Me rëfshi, e na ka na ka marr famën e ajo goca vlla. Pa ajo Kush është ta pa ajo e GoFundit vlla, na ka marr audiencën, apo s'më na vinë më njerëzit live. Kar, pa i ka kar. Se thash kush the se deshe shavën në një pak. Jo, jo. Mos shaj njeri, lutem. Edhe kështu e greca, ha? Kështu muhabeti. E di kush e di kush deshe hëngri gungën e çantës, është ai që ta dish ti? Ha. Rej, Rej Manaj. Për qa, me ta ble ai? Deshe hëngri gungën, do i thoja se Rejin e kam shumë shokun. Edhe rri fol gjithë ditën, edhe i thash Rejit, i thash dal aty, thash unë ti them që ma ke bleti çantën, që ma ke bleti çantën e beson Klevio, thash thotë që është origjinale. Po thash leja se do filloj me ty e po ti pse i ke blesi çanta ime. Po, po. Po vdisha të qesh. Është i madh, është shumë çun i mirë Rej, për kokë familjes nuk ka çun më të mirë. Nga është Rej me origjinë? Nga Lushnja. Vetëm atë kena të saktën se ne të tjerë Po pse nga Lushnja është Rej? se nga diti. Po ti që unë edhe unë, si, e dishe si shqiptar me Maqedonisë atë. Hive, po, Rej Mana, Rej Mana është nga Lushnja o kar. Po pse nga Lushnja është Rej Mane? Por, por. Dek familja se kam ditë më rëf shtëpie. Unë Se unë s'është e njeh futbollin. nuk. Nuk, nuk e njoh pasha Allah, nuk e njoh ndaj shumë të thjeshtë. Ja ndaj ditë kur të jem të fo, ndaj ditë. Për Nga ditë. Blu, po thon këta. Jo, jo, nga Karbunara, ndaj. A Ah. në Lushnjë mrena, nuk e di ku, po e di që është nga Lushnja. E kam Po, pas si- këtu, po unë s'është e njeh futbollin. O plak, a di qa çuni po të them bre? Ne jena, ne na duket vetja sikur kena port para tij. Edhe Ozuni është çuni mirë, atë e kam takuar. O, Ore, unë po të them rejën se e kam patriot, se ke çuna të mirë sa dush ti Asani, Uzuni, Ozuni, si e ka ai? Atë e kam takuar, më rëfshi ka ardhur ke loja. Myrë të Uzuni. Myrë, po, ai është djalë i mirë, më rëfshi, unë e kam takuar. Po i kena, po i kena shokë, por i kena vëllezër. gjithë Lazin, Po po, është ne- e, është adresa re kjo, e reja, është ajo që do hy live këto një 3 ditë. I kena shumë, bur, shumë çuna të mirë, Nedimin, se du mi përshëndet tash i me qera llafja. Jasir Hasani është, po jo, jo, Jas Jasirin e di unë burrë, e di. Jasirin e kena vllai, E pa kena. si, e pa si të fortë e la Greca, boni foto me Jasirin, atë me lokal ka e boni. Respekt tha për shqiptarin e qa the ti që ngatrove pastaj. Kam thënë për Bardhin atë. A për Bardhin, po, për Bardhin, këngëtarin, po. ishte me Bardhin. Po qa the që ngatrove? Thash ë, që është i Maqedo i Kosovës. I Kosovës, ndërkohë Bardhi E, O vlla, po unë Bardhin e kam shok, rrije, dale, takoj e kështu tash, ku më shkoj menja mu me thënë unë për Bardhin që e të kështu mu mu ngul aty kur hodhë videon. Po ku rri, ku rri Bardhi, ku rri? Tirone? Tiranë rri, bashkë me Sarën. Nedim Bajramin, është e ik, do të marrë një ditë t'i njoh, ti e di shumë mirë që unë i kam gjithë shokët të çunat e kombëtares. Rri, po tash jo, ma bëni halal ju o publiku dhe ju çuna se s'kam Instagram, unë se mu mbyll Instagram. E, po pse sa për Instagram, ore, mos e ke mbyll vetë ti se kam dyshime unë. Po kar, po trej unë ty i shifsha rob. Po si si tu mbyll më valla, si, si tu mbyll? Ja. Tu bo ban, ke hedh në gjë që s'duhet. Po kam hedh karin e plakës time. Karin e plakës time. Kari është. Se di qa kari thash, ja qiva mode, ja kështu e lena herë pa duru. Shife çik? As më hapet asnjë gjë, na. Ore, po kush e ka Instagramin ta tjetër, o vlla? Se më doli kështu Instagram, na, Instagram user, na. Po kush e ka Instagramin ta tjetër? Si Instagramin ta tjetër. Atë kush e ka tjetër Instagramin ta, o vlla, që e, kur ishe në burg, o vlla, kujt ja le? Ty, Jo Rizvani. mu o kari, mu s'ma ke lënë Instagramin vdek familje. Okej, Rizvani, Tobit, ti çuni tjetër. Po mos ta kanë blloku kështu më burr, mos ta se e mbylla unë i dita është apo jo. Më erdhi njoftimi, mu më thot ban, ja ku e ke, prit. Po Na, pra, shipe mos çam ke del erdhi mu. kjo, po mos ta kanë Sa blloku në në Instagram, sa në Instagram shipe çam del mu. Jepi pra apel o burr. Nuk është apel kjo, është logout. E ka shit thon këta, i qit, a e thot ban e ka shit. Ja ku e ke, ja. Ka ka shit, ja ku e ka, si i qit ropte. Ka shit thot. Sa e pite, më pa të kërku Instagramin mu 15.000 euro, më pa të kërku ja qifsha familjen pill. 15.000 e. Për kokë vllajt, 15.000, për kokë familjes, 15.000 euro më kërku. O kar, po ma shifshin storyn mu 28.000 veta, 30.000 veta, e kisha Po më rëfshi ato Shikimet- ato sa- Ai sa shohin asaj një këngëtarit më rëfshi nga këto që kanë ra. mujore, mujore që shifen për i muaj kisha 10 milion deri në 14 milion, 15 milion shikime mujore në Instagram, për tallkarin. Shumë veta janë o sheik. Po si nuk shita këto Po kurse edhe TikToka, ç'a bën në Greqe se po më janë mbyllë dhe mua sheik 14 TikToka, shia rap, i kam Nuk kap. ka mbyllet dhe kjo. Gati është kjo, i gabim du ikun pjellë motrës. E madhe, jo kjo Kujdes është. ke Fibri se do të bë- te, te Fibri, ajo burr, te Azari. Po më plasi kari, u mbyll e madhja. Kam hap këtë, unë tre herë kam hy live me këtë 20.000 follow. Talli e kari. Marr pra rezervë se do të mbyllet Kam dhe ajo. i tjetër, kam dhe i grec tjetër me 3000 follow. Më ha kari më mu për adresa, e kam pas keq fillim. Më janë mbyll deri tash është i 14 akaunte, 100.000, 103.000, 80.000, 19.000. Isha 2 milion follow dhe tani. Jo, 400, 500.000, jo 2 milion, se i shive roft. Se se sheta do të modhen, apo si sta. Po jo, Po valla, jo, po- ore, po pse rob shim jam unë me shit adresa, njerëzit më kanë një këtu pa tu na bë, unë të bësi pjellë rob. Ata i tu ardhe mund i them rritesh e iku se s'kam vend. Unë me flet, i Nuk është e rob. Po kështu i bi ai i shkreti tu mjek mu, tu më pa mu story veç kur del ai kari tjetër me rroba. Po ky e të shifsha rob, thotë na dole. Unë e pata shit një më shije, e di pse, e pata shit se mu blloku live, s'kisha çetosh. Sa lek? Jo, pata shit, pata, me pata morë ca gjona, pata dhënë dhe adresën, e kupton, se se e kisha E, po, kote, po. Kush e di, kush e di sa herë i kam parakalu këto TikTokut, unë qa janë këta TikTokut, llogarit, këtë ballin e kam kap 2-3 herë me follow, se më janë mbyll 3 adresa, Vetëm hap, mos ke kap dot ti, se unë kam pas 240.000. O, kar, po ty do të kisha mërthy, ja nuk të kapa me këtë, unë kishe Po me 35 këtë po, po mu më hapet Jo. të modhja tani shpejt, e për ja ju Okej, më hapet të prit, modhja. Prit. Hajde më kap me të modhën më A do më rëfshije. gjosh një sekond? Ha. Kishe 35.000 follow ti me këtë, unë hyra me zero me këtë adresën e re. Shisa jam unë, shisa je ti. Po mirë, valla, normal dalesh me Erikën aty, normal dalesh me fe. Ata nuk me i femër vdek Are, familje. se ja qiva Po kar, telefon, po le mos jam u nxef, po qiva, kar, rob, se të pra shirë, realitetin, o kar. Tia motrën pill mër burra, jetu tall kari. Hajde ta marr unë i femër, më vdekt familja, po nuk u futën 5000 veta, la 10000 veta unë, Ja unë do qive ta mbyll. motrën e sheike, ja shkërdheve familjen. Po, soku. pill. A po më Hajde- thu mu, po më Po thu mu më që unë gjoj e kam sekond, kapur. o Gret, gjoj sekond, ta prit maroj o vlla. Hajde ta Ah, marr unë një eskort tash një femër, më rob shtëpi kastile, ta ul në prerë aty, ta shoh live-in 6-7000. Po që ke karti e burr. Po ta Unë çoj kam, po. unë kam 7000, 8000 veta, kur vjen Erika më shkon live i 3000 o kar. Pa kam pa unë o Gret, se aq të rrin me Erikën, kur ik Erika të rrin 3000 ty. Për kok familjes jo, pasha Allahun jo. Po me nxjerr femra, po ti sa ke pa fare kur nxjerr femra i shkoj 10000 veta la, ku e rrin aty se do e qi ai. Abu kena bë paqe, abu. Abu do ma bësh i dhuratë se ja mora klevjes i dhuratë, i çan. Ja erdhi, ja, ja filloi. Filloi Dek qa unë për ti o mreti TikTokut, o kingu TikTokut, o padroni TikTokut. Po hyna grupi ju ja bash avash, ta kisha zemrën. E, o Sema, do na fusësh anë nga gërgërje. I ka rëp dreq, i kësës të flet më semi. Po ti, Sema, që a do... Me, e, me rregullore semi si takon me të fol me aty, plan që kur si majte dënimin atëherë në Fiber, që thash unë mos e maj, si ja majte ti, edhe pse të gjujti lek. Po da e si si do me më nxjerr keq mu me Semin, e. O Sem, do na fusësh anë nga, nga gërgërje, na fut anë të bëjmë Po qa çik me të noma fut ne. o kar, ty të ka marru audienca, 200 veta ke live, qa me të fut? Po mirë valla, do shi, më aq 200 veta, 200 veta. Çfarë Ja do? plali jot adresën time, sa lek të bëj unë? Inshallah s'na ka futë lista ze, sa lek të bëj unë, do i ndajmë gjys për gjys. I ditë do hysh ti live, i ditë unë. I ditë ti, i ditë unë. Ose do hym të dy, do hym të dy. Live me adresën time, do dalim të dy si robshima aty si kashorrelat. Kush ka thonë se s'bje dashni, le të E ka, bie je qirap të mi. Do të bëjmë si pjellë rrafsh, si kaçurrelësat e Kosovës. Ja, O kar, si ato, si ato s'bojnë unë e kam shi, modën, dek familja, të vdes për bukë, o kar. U, po e, po si bëjnë ashu ata, për vlla, me rob shpije. Të ti ngjani çik me të që këndon. Kurse Ikër e rroth, kar, ikër, kar, ti ngjan me atë, o kar, sa shua ka kokën e jo, kar. Si ty vetëm se është i dobët, katrore e ka kokën e si ty vetëm se është i Ti ngjan me dobët. këtë, jo kar. Që e pam aty në më kar, ik me gjithë ato. Shife pak. Shife. Raj Bajrami. Me fat Bajrami, me shumë dashuri. A ngjan me këtë? Ti e ke fytyrën si ky, jo unë. Dikush ma shumë, e dikush ma pak, s'ko rëndësi, veç Qa me lidhje ka ai me mua, si si është ai, si si është i bole. Pushar kar. Pusha se foli Abu. Qa ka djali? Qetësi. Djali është ndihet happy Abu se ka bërë Puta Abu, puta ndritare. Ka rënë dashuri me ju si ekip, është në rregull shumë me gangën, është në rregull shumë me ty, i grisi çantën, mori çantë tjetër dhuratë, mori pal atlete dhuratë nga gango. Tash i vetë shpo na bërë edhe ti në dhuratë. Po çuna mos e shani e, semin këtu se na na la pa bukë me ti belane. Kush është ai? Jo, ma, ja, ja, si të ku është të po jetë. A e ke ble pishinën, a e ke tatën Abu? S'është pishinë, mëre, Qa është kjo? 7 metra jacuzzi. Jacuzzi. Skia nonën mbyll jacuzzi për gjithë lagjen. E për Abu. Ua, Ka Pse ma do qenë. na fusësh atje te gërgëri? Jo mëre, aty futeni vetë, pse mi u futën e? Jo, po nga që thoshin që problematiket atje s'do futen se si pash i videon. Ja, unë s'ja fus më kërkuj. Si si? S'ja fus. Nuk ja fus, nuk ja fus më kërkuj, futën vetë. A do na fusësh jo? Do u thash a do na fusësh atjere? Po ti po thua do na fusësh, o Po vlla. ma u thash a do ma fusësh, a do na fusësh? e? Iku. Po nëse të përgjigj aty thash s'do e fus, s'do ja Po fus. pse mos na ngacmo vlla, pse na ngacmo më burr? Po, Po she Po ik, ti foli the, çik. ti the do na futesh, unë e thash nuk do ja fus kërkuj ma. Ose shumë mos ja fut kërkujti, po unë na Ej, ej. fut aty më ena te gg te gërgëri. Ti Sharop, nuk e di, nuk e di ku pas ke qenë, por më ke pëlqyer shumë të kohët e fundit që e bëj çik agresiv, se ke qenë kështu hapje rrugë një kënaqem në herë aty kur thu do t'ju shirop vi kush. Mbaroj. Për për kop familjes mbaroj. Po ha pra i shif Sharop, çoj çik xixa. O shejka, u lirove ti vlla. Tani jam shumë me detyrim paraqitje me firma. Shyqyr. Jo, ka ardhë Semi, më ka respektu mu, si harroj unë se për Rujt zotin. Zoti. Erdhi për... Sa dola, më respektoj për zotin, më respektoj. gjujti? Zotit i shtof. Po më gjujti një Luane, një TikTok univers, unë i maj men, unë si harroj për zotin. Po mu ka blloku ajo faqja modhe, do e kthej për pak, mu ka bo ban, ha? Dash ta shoh ku i ke shnu ato universin edhe po. Këtu, i shnoj këtu në tru, o shoku, si harroj unë të mira që mi bën njerëzit. O Sheiko, tash ti nuk gjoj sekond, ti nuk bësh dot më me Semin, e di pse? Pse? Ke prish marrëdhënien me ambasadorin më të fortë. Me kë kam prish marrëdhënie? Me Klevion, ti thu si me Klevion, Kam po e prish shumë marrëdhënie, po s'pun, ç'pun kam unë mu fut me Klevion, më po ç'pun Nuk do ka ai Semi me mu. kështu, nuk do Semi se e kam e ke ambasador të fortë Klevion. Çka muhabeti bo ky më vlla? Abu foli vet. Po ç'ki ç'ite kishte Klevio këtu i herë? Po e shakare, ngacmoj. Sa i ke qemë, grec. O e, po ky e. E kam shok të mirë, e ngacmoj jo Abu, se di që s'është shumë i keq. Ku je aty o Sem? Përveç dy sa erdha prej punës të shtëpia. Shike, ke bërë. Pse ai është shtëpi aty te ajo jacuzzi? Se ku jam? Ja, motra. Zoti. Hajde, hajde, be- ai pas ka bo i shtëpi, sa për i shtëpi pas ka bo jacuzzin. Po ku Zoti. kur ku rri o Sem, rri në Kosovë, në Kosovë je? Në Jamajka. Kure? Ku i bie Jamajka? Jamajka sa kalon, sa kalon, sa kalon Durrësin. Sa e kalon Kuksin. Kuksin, sa tash Durrësin. Ku i bie Jamajka? Kam seriozisht se nuk e di për zotin. Sa kalon Kuksin mor burr. Po le mër ti sa kalo Kuksin, po na çon Kukës o burr. Jamajka, ku i bie Jamajka o çuna shkruani pak. O sheik, a kishe shku ishe la me Semin aty në jacuzzi? A je mirë ti ajo e. Po qa kërë, budall, qa Po po pa the? kisha shku, kisha pi në kafe, në gjë për qef, Po, si kisha, jacuzzi aty po si për kisha qef, shku ai apo shela aty ç'a muhabeti po. Po Ai qa- e ka jacuzzi privat atë lat për vetë ai o intrigë gjallë. Po plak, është vila, jo lash edhe kështu në grup shoqëria. A kishe shku ishe la? Po pse si ja bën vetes, o Greca këtë pyetje, bja bën Ah, këtë. ah, ta futi. Opa, ha, dhe ta gjeci, ha? Shko lauti. Po rob shtëpi kisha Vlla, po të themi lat pa brek, o vlla. Ika, ika, ka rri mirë. Ika, os edhe unë. Lat pa brek edhe unë. Është them, shife vetë atë muhabetin, po po e kena i pikë tepër aty. Se s'di se si Po më ta, po banë në i pikë, po vërtet. s'di si më ta thënë kur ishe këtu live. Faleminderit herë që na dhe audiencën na çove i mirë Ja, po 700. fola ashtu se nxjerr keq semin ashtu të thon budalliqe. Lam no më kar. Ai ishte lam me semin. Pa jare, se ngacmoj për shaka, po kuj. O plak, është pjo sa nëse jemi për kokë familjes është robi më inteligjent që ke njoft në herë, po le ça, po, po tallkari ti e burr tash. E di sa hapa para është themi, le ça bën kështu vet, ha, vari. E di si është themi me ne për shemb. Rri aty ul, i vë këmbët kështu. Aty te jacuzzi tash edhe gjun, gjun univers TikTok, çon. O themi o karda. Do ketë në i bidh aty i thot, shikoj çik, shikoj çik çfarë bën ky kari thot. Vikën të ty. Unë i Aaaa! Jo dha se po ne janë shumë se ne s'kena bu. Po, ro. A ti ja ka ja ka bo zoti mar. E pe sa kishe jacuzzin e sa sa shtëpia, po sa kena ne shtëpinë ka jacuzzin e. Ja po. Po ti çfarë beson se ka të vetin ai tash? Po po si është se ka të vetin si qife motrën. Ai edhe mos me pas të vetin, ne besojmë që ka të vetin se ka lek. Ta ku e diti që ka lek ai herë burr. Shoku të shi qa roli po luti këtu se s'po të morë vesh i herë për mirë, i herë për keq, se s'po të morë vesh unë ty. Po të kuptoj. Le e burrë në huj atje ta shijoj Ora kam gjatë da atje. petllën, do ju zbuloj gjithëve se qa lloj planesh keni. Herë do ju flas mirë, herë keq, herë do ju zbuloj gjithëve se qa lloj planesh keni. Ja erdhi, erdhi. Erdhin aty? Po. Ase, Hasem. E ku marrë me qera. Sa lek dita? Ose, a do na a do na a do na bësh ndonjë dhuratë për Baram? A? A do na bësh ndonjë dhuratë për Baram? Dhurat? Po. Përveç ato dhuratat që të kisha bo ti mu kanë harxhu, vish prit sa të vinë. Jo, jo, nuk du si e ton. O she ike, dini që ka dash me më kap ky mu? Jo me më kap këshu ere, për me më kap këshu. qa? Mirë atë, Atë se diu. si se diti, mirë atë, po të shmbëri dhe gung. Tha mu hajde merri makinë, tha merre në Itali. Te garazhi, kishte i qenë të madh atje në garazh, u do dhe me më fut në garazh me qenin. Po sem, qa vendi në Italie? Po i tjerë. Po të thash ma herët, po se kuptove. Jamaica, je këtu afër ti, edhe unë këtu jam afër. Në Jamaica, në Jamaica Hill. Jamaica Hill, ja këtu jam në Jamaica, po unë. Unë jam këtu, ka Je San Gja- Benedetto. Semi është, Semi është Jamaica Hill, ti je Jamaica Hall. E, Jamaica Hall jam unë nëse mje kam një. Ne jemi Jamaica Hall, like, ne na ka zonë Halli, këte. O Grece, qa do më bësh dhurat për me dy Ika, qershor ika, atë Grece, ditën, rrë. po plak. I ka për qafoj, faleminderit. Qa theja? Qa do më bësh dhurat për me datë 2 qershor, se kam ditëlindjen. Më vdekshin ro. Beto? Më për kokë plakës. Po ore do të blej tortë për ka. Qa torte re? Tortë karë, qa do ti? Po si torte, tortën e blej vetë unë o shoku. Po pse këto dhurata si blike veti? Tortën e blej vetë, po na nis një dhurat me pako, na nis një pako nga ne. Pa do vish këtetin, qa datë do vish, 10 qershor? Po se di pra, ata shumë menoj unë, re, po ndoshta edhe s'vi, a kupton se kam gjyqin, ndoshta edhe s'më lën me ardh. Po plak, tash nuk e kuptoj, do më bësh një dhuratë. Unë them do të blej tortë, i thu se do të bi një buqet me lule, ta tregoj të shkruaj dhe kartolinë, ta tregoj ty që duhet të harroje Po kështu. se më falu jek ne ka ne më burr, se ka falu jek ka halle gjithë burr. A sheik? Ha. Leje mos e thirr semin aty o pa, se ngjan keq se do vi, që hy semin dritare, qëllon hy dhe klevja, të shef që e qeth tullac, se thotë se ke kopju, do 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 mjellësh flok, do rrot Po ka. dhe më vlla Klevio, no shoku, mos e mos i njell gjon atë, pse i njell gjon atë burr? Pse e qeth tullac? Ma thuaj er, kot jam kurioz Se të di. për që- për çfarë qetha unë për kujn për Klevion, qetha po ti Po gjas me jam çondën- bën tullac pra. Po ti se majte, po ti se majte çondën për kujn për atë, pa se dishe. Si se E di? majte jo? për qe. Po se di e ti që Kë s'di unë? Po po se se di ti se do vite muhabeti kështu? Kë s'di unë re, na ta marr ta ngjosh prezent. I kam thënë a Jo, masë. jo, mos me gjon telefon është ose ika unë, rri vlla. Si se di unë Rri re. shoku, mos- Unë thash inshallah të ma përmeni, thash më japja 2-3 mijë veta e rob, se e di që s'kishte për t'i ngel hatri. Po ti që vajte qe dhe flok tash e ke bë gjasme edhe unë qeros. Do të thotë do të mjellësh flok to kar, ke me ik të bësh reklama në ato në ato klinika turke. Ja pra kush më i miri sot për sot për mjellin e Po do flok. dalin flokët o burr. Ma dhe kapele, po mirë. Po kapele për çfarë man? Po kapelen e maj që mos të rriten. Edhe kapele dhe ore fiks, ve dhe i varse. Mos bëj kështu gjest ose x, ngjan keq për veten tënde, mu bëj çfarë dush. Mos më thuaj që s'kam thënë. Po vaj lesh do inshallah s'më vjet dita si shtër ty me thonë ty ashtu. Mirë mu do thot, mirë mu tha grise do të blej çfarë tjetër, po ty do të thot pri kokën. Po çfarë? Po po me thonë mua i hidhu ka ka pallat, ç'të bën të hidhu ka pallati se thotë ai e. Po po hidh është s'ke çfarë të bësh, ose do të hedhi ai. Po. Thotë ai, po unë ka ai me mua, ç'e do hidhem unë? Pranoj, pranoj lojën. Rri, rri vlla mos e përmend o burr, rri, rri, rri mos mos e ngacmo, mos e ngacmo ti, le në punë vet, pa ngacmove gjarprin të kafshon ai, pse ngacmo gjarprin, le tiki. Po e lujte, fa fa kobra vjen e të kafshon, fa ti ngul thojt, të helmon. E është kobra o vlla. Le se ngret me kokë shuaj. A e shef re, sa i thash që është aleat me Semin, a e shef që thash është aleat me Semin, shi qa bën tash, i thotë është kobra, është i fort, pickon, plep, a e shef qa bën, re. A, di brani i keq, di brani i keq. Mos e ngacmo kolin e grenza, thotë Joni. A, di brani i keq. Ja erdhi këne Klevja, thot bravo iku, bravo. Bra, bravo sheik thot njoni na rrufsh bolet. Bravo thot njoni këne Gres, na rrufsh bolet. Iko karma të shpreh në burqia, rob që shpreh e karje. U meka. E ka bot fort Kozaku me atë memën, më rëmshi, është legjenda dhe i. Po kur doli sot Kozaku more, në 10 mëngjes isha tu hecu, telefon gjum, veç kur më vjen ky mu drejt me Audi, bë, unë tu i dhënë timonit kështu thash kujt ja plasa. Po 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 Boris hap kokë. O Grec, ë, po ku je mor Kozi thash. A erdhe, sa erdhe, tha, ishte me nuse, sa erdhe, tha. Ishte ardhur nga Italia, ishte me RS6-ën e vet. O do pa, thash kujt i rash drejt, thash se isha kështu në telefon, pa pa fare, e veç tu ika, veç kur e pash makinën ti drejt për drejt. Menova se kisha dalë në korsi tjetër. Bravo, thot njoni Gres, na rrufsh bolet. Na me. O Grece, më rëfshi e boni dhuratë o kar me datë dy për kokë plakës kam ditë ndi o çuna. Nuk rrot kari, po pse s'du me çat bëj unë. Na boni një dhuratë me datë 2 qershor o çuna, më rëfshi si herë mush 24, unë s'mush dy herë. Na Shia Raptor, por s'kena të rezip se s'du me të bën o çuna katër lule, katër lule, edhe tre. O çuna pesë lule, pesë lule, katër lule, katër lule, o çuna, hajde na bën na merrni në lojë të paktën pjesë somt. Hajde çuna. Katër veta ka i lule, o çuna, 1000 veta më burr. Katër veta ka i lule, o babloka. Edhe gjithë ka pak më por se gjithë jo ka i kapele, ka i gjo bëhet, gur gur bëhet ka lajm, pjesë motrës. Qerasim shok të për bëjmë lek lek me qeras shoqërinë, hajde. Hajde, hajde, jo kisha zemër, ju rujt zoti, bofshi miliona euro, hajde. S'po na vjen Semi, se ma të qef zoti, më rëfshije. S'po na vjen TikTok univers. Sa po i TikTok, sa vjen këtë? 200.000 lek. 140.000 lek, jo, më rëfshije, të na ju që i puna të 140.000 lek. E, Semin e njef gjithë Shqipëria, të shi, më rëfshije, Shqipëria njef gjithë bota. Kar, Semi është, Semi është botëror, o Ndërkombëtar, më rëfshije, gjithë e njofin. Po çuna për dy, për dy, futja në njëri snipe. Na ishte një akull. Semi kishte dal në botë, gifteri i dytë, më duket ai i treti, në botë, në rang botëror. A gjujtja ka qi motrë, më rëfshije, ka s'kalon njeri pa nimu për kokë plagës. Jo për nimër, jo për nimër, e ke parasysh. A dhe ka nimu më burr. Po mirë, mirë, po jo për nimër, e ke parasysh TikToku që ka gjithë akauntet? Llogarit gjithë bota, gjithë planeti sa ka TikTok ka shkarku me sh... ai i dyti më duket, nëse ka të adresën TikTok 200 ose është i dyti ose është i gjashti. Po llogarit rang botëror, gjithë planetin o plak. Ja rob vlla. Po ai tha kam gjujt 12 milion euro o plak, qia robte. Po ku i ha karja ti të ul në gjakuzi si the ti vete, mirë the ti, ka pe gjujt njerëzve në gjakuzi aty për qeft karit. E ka gjona të rezia burra ai. Ai tash të marrin e kroçere, e kupton? Të rrin kroçere tash si Bob. Barbio, faleminderit. Ç'është kroçerja? Kroçere është anije mes detit, që ka çdo gjë. Se këta boba çu e bëjnë, ta që kanë lek, a kupton, që kanë moshën, që janë Ja, tashi ose ma e shikon se ndoshta se ke ditë këtë gjë. Ngjoje? Si është ajo? O kari, do më na zi me Semin, të mirë me Klevin, po edhe me Semin e. O çuna, në merrni lojë, se është intrig ky, o çuna, na hiqni akullin. Na hiqni akullin, o çuna. Po mu Semin do me, mos quhet kështu po ja. mu Semin do me rob shtëpi, o plak, se mu më do ai më ka dashur që në fillim mu me rob shtëpi. E di që do, e di se më tha mu, më ka thënë mua e kam fiksim sheiku. O kari, ja prap, shi, çaj intrigë, e çaj bë kështu ti më kar, s'ke qenë kështu ti. Po më thu vetë që më do. Që e bo kështu ti më burë, si shife motrën. Po çuna, na hiqni ka akulli më burë, 500 pika i qif shah motrën më burë. Jeni 700 veta burë, s'keni ka 100 pika i kapele gjithë. Po si tha këta, do shkosh ke Semi, tha ke jacuzzi. Po i thash, do shkoj, si tha Semi, pse s'vje ti, tha ty? Po thash, unë ai është lakuriq. Unë shkoj, se kam problem, me rob shtëpie. Pa i la lakuriq është në jacuzzi, s'është vetëm. Edhe unë, edhe unë lakuriq rri. Qa thure? Po. Se, qa ka, qa do me nashti, gjas me dëmqi unë Semin ose Semi mu, mos u bëj varikaris, është e ik. O varikar, s'ta njeri ashtu, o, o i Po djallëzu, jo, o po për qa këta. po i thu këto, rri lakuriq e bën kështu, për qa? Ai Po, është Am moshë ngacmove, ngacmova. Ajo është ai, se ai është moshë e vjetër, mër burr tash, mos bëj këto muhabete që se i shive rob, leje tash. E, o çuna, na merr një lojë me rob shtëpie, burr. Na merr një lojë qifsha motrën, burr. Boni vetëm like, o çuna, vetëm 3 pikë sa më Na merr një lojë, futeni një grecën në akull. A e kupton çfarë lloj intrige, gjas me Semi është lakuriq që tash po më thotë ki mu kur shkosh ti, do të shija i ty ose ti atë, po nuk bën këto muhabete kështu, burr, leje tjetrin na respekton, na E, flet. e, ti shoku, atë se thash unë. Po çfarë do të thotë ajo është lakuriq? Marun cigaret, ja qifsha motrën. Ku ka do marr cigare unë? Do marr bicikletën dhe iki poshtë, ja kam qim motrën. Po çuna herë dy, gifti i parë për dy, o ka derra, ma merr një lojë më burr. Ku janë ata milionerët me? Krejt, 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 gifti i parë për dy. Vetëm like, o çuna, ne merr një lojë qifsha motrën. Për dy, për dy, për dy, për dy, për dy, për dy. A doni sheiku, o çuna, gjithë për dy, për dy. Kush më do më musta, asnjë s'më do. Ja, erdhi njoni, o Gjuro, respekte Pablo. Opa, hajde, gjithë, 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 ec për dy. Me datë dy o Grece, me këta bëj lojë të modhe, po me këtë thuti. Ta bëj lojë për qef. O çuna, gjoni pak këtu tash. Mos më bëni më kështu lloj pyetjesh për sa Luana ja kishte marrë ngojë sheiku Semit e kështu se jo au shi familje të mbidh leça O vari kars, o vari kars. O që e ke varikaristi, për kokë vllajt e ka shkruajt komente, po më let folër, kar. Po mos lexo komentet, o vari karis. Një rob mbidh unë ju që thoni kështu se për sheikun e kam shok e ngacmoj unë se bëj shaka e ngacmoj vet, po ju tjerëve ja u shi familje të mbidh kush ma ngacmon sheikun, ja u shi motrat, kushdo që të jetë. E ngacmoj vet, po se e kam shok, e kam kam konfidencë, e kam kështu, po ju tjerëve ja u shi motrat ju. Të vinë në një ta ngacmoj, po se ja u shiva familje të mbidh. Rëpshima. Dy lule, o çuna, dy lule, dy lule, dy lule, dy lule. O çuna, lidheni tash i marr fshije, sa të hapët. Futja. Snipe. Snipe, sa të hapët merr fshije, sa të hapët herë dyshi. O Grece, me të këta bëj lojë të modhe thash re, me dy. Bëje me Semin. Pa qa pa iu me Semin, thot ky. Unë them ta bëj lojë të modhe, ky thot me Semin. Me lojtar, o vlla, se Semi s'është lojtar, është giftere. Me Mojsi Dodën. Se di gjujnë fort ati të burrë. O Sheiko, Ha, do ta bëj dhuratë për vitri, për vitrium, për ditëlindje. ha. Me rob shtëpie. Do ta blej çancë ajo që grisa unë. Jo, më shoku, larg qoftë, nuk e du, ik fare, s'dua si dhuratë, ik mos shkuj më fare, ik, do të bëj blok, ik. Ik se më qave karin. Rrot karin, ik e prapa atje ti shko ka shko prapa atje paska ngel qef ty ai, e ke idhull ti atë. O kar, po pse do ta blej çancë ajo, kar? Ik e rrot karin më na ngatro me atë, ik e kar. Ik më shok, le burrën ujin hall të vetëm, më na ngatro me atë lloj njerëzish. Ik e shok me gjithë atë. Po kar, po që ke i fllishti ti që ke përdhac i madh, unë them du me të bëj shoku i dhurat. Do ta blej Po çancë. ti do bësh dhurat, mu do më fusësh në sherr, a kupton? Nga si gjos do bësh, më, më Po plak, mos shia rob, s'di ça me bër, po, po kam qefer por me të pa mirë. Bën 200 euro o kar. 200 euro thuj dhurat, mos ja shi familjen pjell. Po mirë, unë boj, ma po ti mund ta bëj dhurat prap. Ti dhurat, unë ta bëj ty të japësh njerëzve. Po të shi dhurata, dhurat bëhet o vlla, ç'a të bëj unë të shi? Kari pjell. Ha ta bëj unë ty dhurati çon, ta marrsh. Ma bëj. Po çuna, atë ja bleni njërin një çon si ja 25.000 O lekë. çuna ata ja blejna njonit. Sa 20000 lek? Sa po ajo më rëfshi, e kam seriozisht. 200 euro për kokë të vllajt. 200 euro ajo e? 180, po. Jo, rob të dha s'është rëndësia, ble kam e ble atë. Ta bëj unë dhuratër, a, për ditëlindje, se të kam vlla, të kam shok. Po jo, më dha më dash me marr, e marr vetëm, Po po. pse dhuratat e tjera si merrke vetë që mi kërkoke mu? Po i vlla mos më atë se du, atë çontë nuk e du, jo me mbo dhurati, pa edhe 10 çonta me mi bo, nuk i du. Ik shok më na ngatro, ik. Ik se thon pastaj e kam vu për kaz, e kam vu për për kujnë, bu, po ik. Ik se ai me ne kapet, o vlla, kapet me njerëz normal, se sa njerëz kanë ashtu çonta çka kupton, pa ai me ne kapet, thotë del në live, a kupton, ja jep trunin e tit, thotë do e heqësh, jo. Ja të futi të shpërlam atje i pa para 20.000 veta dhe ma e çontën ti pastaj. Rri si kar, si me çont kështu. Ika vlla me gjithë. O, po ti, o kar, po ti shko ka shko prapë, ore ti e ke nda mendjen me fut sherr mu me atë se ç'a ç'a do me boti. Ja s'maj vete bë. Po tjetë origjinale, ajve? I prap. Ose pyet, duhet me pyet Klevion ti para se me ma bë dhuratë bu. O plak, unë ta jap ty ti pyete vetë, bëj Jo, çfarë- va, duhet me pyet ti atë, bëj dhuratë ti çon si ajo që grisa unë sheikut. Oho. A, o, pa, po edhe me ma bo mu dhuratë unë e fe, e s'merret me mua, a kupton, e merret me ty se ti ke audiencë, a kupton. Po pse për audiencë? Ka nga Lushnja, ka dhe nga Lushnja, a kupton. E më kap kollaj. Po jo më të ka për jo të ka dhe nga Lushnja, thot Lushnjari ma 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 çon shumë unë i them hiqe, a kupton. Jo po më të kap, kap kollaj, apo thut kap kollaj. Jo më të kap kollaj, se më të kap kollaj e kap edhe atë që është në Amerikë, po. Me dash po. A po s'është i soj në Amerikë si që e ka. E kap ai e kap Tritoli. Në Amerikë, pa është vështirë, burrë, s'është i soj. Me gjetë robin Amerika ne këte. Se ça do me, i gjo do me bo ky më e ka kurdis i gjo, po nuk e di ku do me dalë ky tani. Do që sa t'ja çojnë live-in atë ditë, a kupton të vija i këtu, atë. Jo, po jo, me rob shtëpie. Prit fusim në tjetër, prit. Mos të fut tjerë burrë, se jemi jemi mirë burrë. Ik ti o vari karis që më thu mu kthe përgjigje do dalim punë, ik ara rrot kari, kush je ti me më thënë mu kthe përgjigje o kari lalës, po ik më na rruj kari. Mu më tregon ti do dalim punë er kar? E, arrimo me patllake? S'kam nejtë nëherë me patllake. O, rrola, nuk të fol të lajë. Një sekondë është ik. Mirë se ngjona, ik. Ja, pa, hajde, hajde se ngjona. Pri jo ti jo, pritër. Jo, jo, ika, ika, mos fut njerëz ti, di unë këtë fuzësh ti e burr, ika. Pritër kar, qof mos ka në njeri me shtyt me bënë lojë, jo kështu njerëz se jo, s'kam. Ose na futi në një se jam me adresë vogël, unë s'kam follow. Veç më thuj para këtë fuzësh. Gjithë zonë janë. Me rob shpije. Po lironi thuj se ja u shiva rob të los si pidh motra gjithë ditën, ja u shiva familjet në pidh, të los si rob shira gjithë ditën. Burr, mo, burr, pushor, kar se le namu, burr, po. Po los rob me lojë, dy tre lojë, hape lojën. Rrije vlla, rrije, por çka ke, çka e ke lëshu kështu pa dur ti, sikur ha bukë sha ti, le namë. Çka bën? Ore, sa kam ik unë, ke fillu me lëshu kështu ti, se unë kam pas majt ty. Po mirë se ik, pse bën kështu xhesë se harrova. Ke javë që më thu hajde në Itali, hajde në Itali, hajde në Itali. Thash sa do vi thush, hajde po ke ku rri këtu. Po ku të rri unë? Apo vite ty? Hajde burr, hajde, po çfarë them, unë thash do vija Po ne, jo, po çfarë do bësh ne? Kar, po po vi për hall, po vi për ty unë se për hall s'm plasi kari mu me Po do vi unë anë, valla, do vi unë. Po këtë thuj mos hajde, mos thuj jo po më ke shok mu, jo po pse s'vjen, jo po. Po jo, se mu më vjen natë që isha atëherë në Romë se erdhe jo orë gjysmë. Po Romë isha, o vlla, si mund të vi unë në Romë kur s'kisha as makinë, as i gjë. Erdha me stresin, Prem biletën njëjtën ditë, prem biletën njëjtën datë, u nisëm bashkë, u nisëm për i punë, si të vi unë tash nga isha 2 orë e gjysmë larg teje, me ça me ardhë te ty? Me ça me ik prap? Seriozisht. Gjesha valla, ai që do me ardhë, gjej makinë me qera aty, ta gjen. Ai që do me ardhë, gjen mundësi. Po ja pra gjeta mundësi tash, jo ti thu mos hajde. Se s'ka po, po tash do vi unë anë, a kupton, tash mos hajde po të vi unë. Unë me të pas shokti me më thënë unë do vi te shtëpia do fleja në karrike me ty o kar. Me taksi vije dy, po ja me taksi po, me 500 euro, 1000 euro. Po i gjen kollaj me taksi vija, po. Ja me çfarë taksi kari. Nuk nejta i muj, nejta 3 ditë, 3 ditë vija të rrija 2 ditë për ty. Unë erdha, kur më thotë se iku, o Grec, se do ikim se kena i punë. Ika me stresin për punë, nejtëm për folëm për ja 2-3 biznese që do bëhen tash me kismet, edhe erdha prapë tash të vi me ty, unë të iki te te stresi. Ose të vi te ty të iki te te ku ti gjë, kush është në Itali. Ore, tash që u kujtova, ti je në Itali e plaka, s'ke në Europë aty, as ma gjen dot këtë keben t'ja qier familjen pill. Ç'ke? E i ka bari kari me gjellë atë si pjellë, rap se ka gjithë si dhe po jo. Bari kari gjithë atë po. Me afru atje i kruhet si pjellë. Ai ai këtu më ka mu, se unë s'leviz dot. Ai këtu më ka, pse s'vje këtu ai, vije ta shofi. Po ku do veja i pjellë motrës vetë do veja, rap shiri. Po prit e prit se sa të lirohem, mo, prit. Aq duan, që ja rap sa të lirohesh ti, pastaj ta shohin këto pjellë motra në për TikTok. Që bëjnë si të fort, ja u qi familjet në pjellë. Sa të lirohesh ti. Rëpshime. Pëlqiksi nga Korça. Çfarë kjo tope? A gjove si tha Klevi mrë. A, se, e di këta tha kusht mrante apo se Prapë ke Klevi. Jo, jo, e di këta tha kusht mrante apo se din tha që bën kështu. A, e pa, e gjova me, e gjova, e di, e di. Janë ata. E di pra të për ato, për, për ato që kena fol ne. A di me kë fol ai dite? Mos Me atë të modhin, a tha ai? Mos përmend asnjë gjë. Po, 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 ku e din këta burr, kush është ai burr? E, po pate mi këtë tha, po pate, a di qa tha? Po pate mi këtë tha më ke edhe mu, tha, me rob shpije. Që ki gjithë këtë qunë, tha. Se din këta më rëshit qa litesh këtë, dhe, ja, mo. Me qa, pra, tha, ja, dy, Pit. Me rob shpije, tha, po që miku këti, tha, ati të robit që, e di ti kush është, ai që flasim shpesh ne. A Gjon, Ha, o shoku. hare. Po që miku këti, tha, je edhe miku im, tha. Përshëndes. Je. Shoku, shoqa, ku di gjë unë çat kam, më i mirë. Edhe Po kec, kënë gecëri. Po normal që ngeca karshës, jam i pakapshëm, jam i papërballueshëm. O sheik, Ja, pasa cigare, pasa. am gjonërë. Ha të gjën, thuj. E, ik se është të hangër buk tash imu, se kur fillon më hatë buk, filloj flas kot në kot, unë flas për çfarë si rrot kari, nuk e di çfarë them. Më rob shpije, bëhem me nerva, bëhem me për kot vllai, bëhem me nerva dhe flas kot kot kur fillon kapuria, po ik se do them në karlik, pastaj vari kari. Prit më. Me mu s'tu ka vriti o karë, se me mu vritesh. Po jam rrot kari, më rob shpije kur më hatë buk, nuk e di se çfarë kari flas. Ik, Bëhem me ik, nerva, se di çfarë ka, po prit më. Ik e mos u shaj me njeri, hajde. Qa, Po jo, are. hajde, Prit, qa. më prit. Hajde se mje bosi ato të ujtë për të maroj loja, të maroj loja. Please, one game. Po ikë, Dal, dal marrë edhe kjo lojë, po një sekondë. O, që kari.